Projekti Smart Home Inspiration vjen për herë të parë në Kosovë si rezultati bashkëpunimit të një organizate nga diaspora dhe një organizate partnere nga Kosova, ndërsa financohet nga qeveria gjermane. Ideja e projektit është trajnimi I të rinjve në fushën e inovacionit teknologjik, siç është Smart Home, trajnime të cilat ofrohen për herë të parë në Kosovë. Duke sjell përvojën e tyre në fushën e ICT-s, trajnerët nga diaspora e Kosovës bëjnë të mundur që të rinjtë të përgatiten me aftësi shtesë për tregun e punës në Kosovë dhe jashtë saj. Ideja e projektit është krijimi I një laboratori smart, si dhe hapat e parë për infrastrukturën e IoT-s, që do të thotë për sistemin e smart city-t në Prishtinë, që është e para e këtij lloji në Ballkan. Projekti synim kryesor ka pasur trajnimin me një profesion të ri dhe synim kryesor I gjithë kësaj është që të ketë vazhdimësi. Shoqata Shqiptare Autonomia me selinë e Gjermani ka përfituar nga projektet e Gizit të cilat janë të financuara nga qeveria federale gjermane dhe është duke realizuar projektin e saj në bashkëpunim me qendrën inovative të Kosovës në Prishtinë. Për momentin, studentët dhe stafi I shkollave të mesme profesionale kanë vazhdu me programin përmjet në bajtës e punëtorive, ndërsa në vazhdimësi, ky laborator do të mbetet fizikisht në ICK në Prishtinë, do të tjetë si një laborator që do të shërbej jo vetë për nxënësit që deri më tash kanë qenë pjesë e programit, por edhe për këtë studentët e Universitetit të Prishtinës, shkollave të mesme profesionale po dhe kolegjeve private që synojnë të ardhmen për mirë me pjesën hardverike. Pjesëmarrësit në këtë trajnim janë të sigurt që njohuritë fituara mund t'i aplikojnë qysh tani. Duke marrë parasysh workshopet apo punëtoritë cilët I kemi përfundu, siç ka qenë instalimi elektrik digital dhe konfigurimi I këtij sistemi, ne mundemi me thonë që lirisht mundemi me vazhdu me implementu dhe me punu në praktik këtë sistem duke ardhur deri në fazën finale, dhe me thonë deri tek funksioni. Gjatë kohës së trajnimit, të rinjtë kanë formuar grupe duke krijuar iniciativa startup që garantojnë qëndrueshmërinë e projektit. Dy biznese startup janë në regjistrim me SIPR. Trajnimi teknik ka ndikuar jashtëzakonisht mirë, duke pasur parasysh që këto trajnime neve na kanë ngrit në mënyrë profesionale deri në atë nivel që ne një grup I studentëve jemi bërë bashkë për me ngrit një startup të ri në Kosovë, I cili quhet Mini Energy dhe I cili ka të bëjë për ruajtjen e eficiencës së energjisë. Të gjithë së bashku punojmë që në një nivel të duhur të eficiencës së energjisë ta arrisim edhe nivelin e internetit në energji dhe kjo synon që do të jetë një si në Kosovë ashtu edhe në vendet të tjera rajonale. Ky projekt ka zgjatur 8 muaj dhe janë trajnuar mbi 25 studentë dhe nxënës nga fusha e inxhinierisë elektrike dhe IT.